Përshëndetje të gjithëve, ky është Parfume në televizionin Scan. Pikërisht në hapësirën ku ne shkojmë e takojmë artistë të vendit tonë për të na rrëfyer veprat e tyre më të fundit e për t'i krijuar hapësirë atyre për të treguar se sa e rëndësishme është arti dhe mënyra se si ata krijojnë. Ndalesa jonë në këto momente është në Universitetin e Arteve dhe faktikisht në Fakultetin e Muzikës, sepse ka fest atje. Është 60 vjetori Fakultetit të Muzikës. Në kuadër të këtij përvjetori të rëndësishëm, vetë fakulteti ka organizuar një sting koncertore që ka filluar prej datës 5 prill dhe do të vijojë deri në 8 qershor, një datë tjetër e rëndësishme për muzikën shqiptare. Do ta zbulojmë së bashku me intervistat që kemi realizuar. Është zoti Isak Muzikanti, Isak Shehu, që banë edhe rolin e titularit në Fakultetin e Muzikës, I cili na tregon një histori të shkurtër të krijimit të këtij fakulteti dhe sukseset që nuk kanë munguar ndër vite e ndër dekada nga Fakulteti I Muzikës, kanë dalë për hera emra të mirë njohur sot në skena botërore dhe sigurisht edhe në skenën shqiptare. E po ashtu, kemi një intervist edhe me pianisten, artisten Merita Regja Tërshana, e cila na tregon sigurisht për vojën e saj në këtë fakultet për kaq e kaq vite dhe se sa do me thënë se është të krijosh një sting koncertore në kuadër të një përvjetori të rëndësishëm. Ne ndjekim bashkë të dyja këtë intervista, një material për një përvjetor të rëndësishëm, sepse jam e bindur që përmes artit ne lëm një shenjë të madhe në histori, ose Arti krijuar ndër vite tregon më së miri historinë e një vendi, e pikërisht 60 vite Fakulteti I Muzikës janë 60 vite të historisë së artit shqiptar. Ndjekim bashkë materialin. Gjashtëdhjetëvjetori I Fakultetit të Muzikës ju gjen në një punë me ritme shumë të shpejta, shumë intensive. Shumë intensive për shumë arsye. Ne vim nga një kohë pandemie dhe nga një kohë mbyllje për artistët. Dhe kjo hapje për ne ka qenë si fest. Por përkohë me festën e 60-vjetorit të themelimit të konservatorit parë të muzikës shqiptar, që pastaj u bë Institut I Lartë I Arteve më vonë, kur u bashkuan edhe drama, edhe bele arti, fine art, që është figurativi. Por, le të ndalemi tek Fakulteti Muzikës. Fakulteti Muzikës u kriju falë për pjekjeve të mëdha të gjithë artistëve, ishte edhe kohë në atë kohë që ishin përgatit kushtet shumë nga artistët tanë më të mëdhejtë, do të thoja, që kishin studuar në Rusi, por jo vetëm. Ne kishim një përzirje eksperiencash, përveç Qezadejes, Albert Paparistos, Hamide Stringës, do më nëshin brezi I parë që erdhe nga Rusia, Avni Mula, Gjoni Athanas, të gjithë këto që kishin ardhë nga studime nga jashtë, të gjithë këto themeluan pasaj mas kryimit të liceut artistik në 26-ën, Pastaj erdhi koha e krijimit të Institutit të Lartë të Arteve në atë kohë, konservatorit të muzikës, I cili pastaj kristalizoi programet e të gjitha dhe faktikisht është bankoprova e të gjithë artistëve shqiptarë. Është produkti I çdo artisti shqiptar kalon nga Instituti I Lartë I Arteve dhe nga Fakulteti I Muzikës, konservatori si quhet atëherë. Tani vim në 60-vjetorin. Ne 60-vjetorin e kemi konceptu në një sër koncertesh. Dhe pikërisht, 60 janë vitet që është themelu, ne kemi bërë 60 koncerte. Nuk është e lehtë të përgatisë një koncert, sidomos me muzikante dhe me student dhe profesor, me pedagog. Po të shohësh agendën, ajo është baraz numri studentëve me numrin e pedagogëve që realizojnë këto koncerte. Unë do t'i falenderoj gjithë stafin e Fakultetit Muzikës, janë treguar të gjithë të gatshëm, të gjithë I përgjigjen thirrjes që ne bëm për 60-vjetorin. Dhe unë do të thoja që niveli I këtyre koncerteve është premton shumë. Ne sonde hapim me datë 4 prill, hapim siparin me një koncert të orkestrës, dhe është më e bukur është se pedagogu dirigjenti tha, I kishte bërë thirrje të gjithë pedagogëve të violinave të gjithë, po kur pa pasaj se qa niveli është, ta nuk ka nevoj.
Faktikisht të gjithë hujet që vinë dhe shofin nivelin e orkestrës tonë simfonike të fakultetit, thonë, ju duhet të keni zili, ne nuk kemi zili të gjithë këtë nivel artistik, këtë stat të pregatitjes. Do më thonë, shkolla jonë vazhdon e mbahet akoma me ato niveli që se ne kemi një traditë mjaftë të mirë. Dhe këto 60 vjetë kanë arë për herë në rritje. Mm-hmm. Se zakonisht ne thonë për herë, kur vjen në një që drejton, thotë, koha ka fillu kur fillova unë. Jo, unë them që ka fillu që në 26 që hapë liceu artistik. Mm-hmm. Dhe që atëherë u përgatitën kushtet u hapë konservatori dhe pastaj jemi këtu ku jemi. Niveli është mjaft I mirë dhe unë do të thoja që Fakulteti I Muzikës është ndër të rrallat në Shqipëri të paktat shkollat larta që përfaqësojnë Shqipërinë ndërsisht jashtë shtetit. Po të shofësh në skala kemi instrumentist. Pa. Në luin, jo si gjipali që është përgatit mm-hmm. këtu, luin në Japoni, luin në Belgjik, luin në Amerikë, luin në Kanada. Do më thonë, këto nivele janë të lakmushme dhe atje. Dhe janë të pritura në mënyrën më dinjitoze në të gjithë skenat e botës. Në Itali janë të përhershëm. Kështu që nuk du të ndalem me alumni. Alumni jonë është tregusi kryesor. I sukses. Dhe kjo tregon për nivelin që ka shkolla. Ta që vim pak tek stina koncertore. Mm-hmm. Filon me 4 prill dhe pastaj vazhdon deri me myllet me 8 qershor. Me 4 prill, si që thash, kemi orkestrën e studentëve që përfaqësohet densisht ka dhe solist, për shembull orkestra Malen Fagot, mm-hmm. ka dhe pjesë të kompozitorëve të ndryshëm, si për shembull të Peçit, të Edmond Boaras. Domthonë janë pjesë të zgjedhura dhe mbyllet me simfoninë 5 të Beethovenit, që I takon. Beethoveni është baba I gjithëve. Kështu që ky është koncerti hapjes që premton goxha edhe për në të ardhmen. Kemi pas shumë probleme me studentët se për fajt vendit nuk I merr të gjithë. Mezi kemi rregullu vendin që ti marr të gjithë sepse është problem që të lesh diku jashtë. Kështu që fillimi premton. Pastaj fillojnë koncertet recitale të gjithë, nuk duhet të përmend emra se po pse më përmend mua dhe nuk përmend atë tjetër. Janë në kalendar të gjithë. Janë të gjithë në kalendar, kalendari është online, çdo gjë është po hyrë në websajtin e shkollës, çdo gjë gjen Këshilloj ato që duan të ndjekin këtë aktivitet, konsultohen me website-in e shkollës dhe kanë çdo gjë. Por 2-3 pika janë të rëndësishme. Për shumë, data 30 maj është koncerti, do të thoja, jo për mbyllës, por është ai pak më signifikativi, sepse janë 120 vetë në skenë. Shkori, është orkestra, janë solistët, dhe aty ne mendojmë që t'japim edhe ndonjë, letërujmë surprizat e asaj date, sepse është një datë e veçantë dhe koncerti do të bëhet jashtë, këtu në oborin e shkollës, sepse ne për fat keq ju e dini, kemi, jo për fat keq, për fat shumë mirë, se më në fund vendosën që të na rekonstruktojnë salën, që është një salë mrekullueshme dhe po e bëjnë shumë mirë. Falenderoj TAP-in që mendoi, po edhe Ministrinë e Kulturës që menduan që ta rikthejnë identitet siç na kanë kthyer edhe këtë godinë dhe jemi goxha mirë, jemi të llastuar në një far kuptimi. E meritojmë patjetër, sepse është shkolla vetëm e artit. Por do të thoja që koncerti I datës 30 është kulmon. Mm-hmm. Pastaj do të mbyllet me 8 qershor me një tjetër kulm që është 95 vjetori I kompozitorit babait simfonizmit shqiptar, që është Zëdes. Mm-hmm. Atë ditë ne kemi koncertin me krimtarin e Qesë Zëdes, dhe ai do të mbyll pak a shumë të gjitha. Po në koncerte do të përfshihen që nga jazzi, që nga etno, që nga domthonë të këngët popullore të përpunuara, mm-hmm. baroku, domthonë gama përfshin të gjithë llojet e krijimtarisë muzikore. Të gjitha ngjyrat. Edhe interpretuese. Unë jam kurioze, pas shpinës tuaj është një historik në foto e fakultetit. Jo, mund të ndalemi? Atëherë. Më thuaj. Atëherë. Unë do të ndalesha këtu, sepse këto foto janë shumë me kuptim. Mm-hmm. Ne, historiku I muzikës shqiptare fillon pikërisht këtu. Fillon që ke Niket Dardan, ke Kukuzeli, ato janë më të hershëm. Por orkestrat e para shqiptare janë orkestrat frymore, bandat. Dhe po të shohim fillojnë që në 1876 është e para me bandën e parë që u kriju në Shkodër, që paria Shkodër sa të herë mlodhën para dhe morën një maestro nga Italia, Giovanni Canale,
dhe krijuan bandën e parë në Shqipëri. Pastaj pasojnë të gjitha banda Korçës, banda Vatra, të gjitha. Ja, për shembull ke këtu për çamët, do të shofesh një është një dokument që thotë që u mblodh paria çame dhe vendosen që të bëjnë formacionin e tyre primor, është kjo që është poshtë bandës së parë. Mm-hmm. Është edhe banda e Shkupit, për shembull, që krijuan themeluesi është Jati I Nënderezës. Do më janë shumë evente që e bëjnë shumë interesant këtë. Kurse këtu ke e fundit, për shumë, mm-hmm. është banda e drejtuar nga prengja kova I famshëm, që janë pjestarë të gjithë që është zadeja, Tonin Rota, Tonin Arapi, mm-hmm. Tishdaia, të gjithë mjeshtrat mm-hmm. e muzikës shqiptare. Kështu që këtu pak a shumë është historia dhe 1930-ën e fillimeve të muzikës, sepse ne do të dili gjo. Ne me muzikën serioze, që ne kultivojmë këtu në shkollë, ne kemi fillu të thonë, në 26 në shkollë e parë e muzikës, ndërkohë që bota e kse 1460. Kështu që duhet pa tjetër, notat janë shpik 1220, për shumë. Kurse ne e kemi fillu shkollën 1926. Gjithsesi, 60 vjetori në gjendë të kompletuar. Të kompletuar dhe është një përkushtim I madh është një përkushtim shumë I madh I gjithë këtyre pedagogëve që kanë punu për këtë. Edhe janë një sër emrash që janë të, do të ngjenden për herë ikonat e muzikës shqiptare. Mm-hmm. Që Zadeja, Tishdaia, të gjithë këto kompozitorët I thanë këtu, Kozman Lara, janë Albert Paparisto që ishte muzikolog dhe që ishte drejtori I parë I kësaj shkolle, mm-hmm. do më, I konservatorit parë. Kështu që janë një sër emrash që nuk duhet në nënhares, ose ke klasa pianos, për shumë të fillosh që nge Tonin Kvoraziu që fillojnë licej, e të marrosh deri ke pedagogët e fundit që janë sot, po pa në nënhares Margarita Kristidhin, mm-hmm. Anito Tartarin, këtë Nora Qashkun, do më janë një sër pedagogës, mm-hmm. Robert Radoja që ka kontributin e vetë në Kështu që ose ke klasa violoncelli duke filluar nga Jomer Skënderi, që vjen ke mm-hmm. Muarem Denisi, Gjergj Antoniu, të gjithë dhe deri ke brezi fundit. Kështu që kjo shkollë ka shumë emra dhe ka shumë histori. Pra, ka dhënë kontributin e vetë në themelimin e një gjë shumë të vyer që ne duhet ta ruajmë. Siç po ruajmë godinat, mm-hmm. duhet ruajmë ne me pasuri shpirtërore. Okay. Dhe duhet bëjmë çmos që këto digitalizimin e gjithë muzikës, incizimet e veprave originale shqiptare. Kështu që kemi shumë punë për të bërë, por këto koncerte ne duhet I bëjmë të përvitshme. Dhe është një festë e mirë për një arsye mirë për të festuar. Patjetër. Dhe shiko, shkolla jonë është një fabrikë që prodhon. Mm-hmm. Dhe është gjynaf që është shumë keq që gjithë këto produksione të shkojnë dëmë. Duke bërë koncerte ne lëmë diçka, edhe Gëtja thot, ku një gjënë muzikë shko se nuk gjërasi. Kështu që ne duhet luftojmë pa tjetër, dhe unë në këtë rast duhet I bëj një thirje edhe ministrisë, mm-hmm. së arsimit. Shkollat e vjeçare e kanë bësh muzikën nga 2 orë në 1 orë. Ju lutem bëjni si çka qenë, sepse muzika është njësoj si me sportit. Ja kanë galu 1 orë sportit. Unë jam shumë dakord, por nëzënësit që zgjedhin o muzikë o sport duhet jenë të barabartë. Jo të jo bësh me detyrim ti 1 orë, ti 3 orë shumë. Mm-hmm. Kështu që në të drejtim kjo sjell pastaj gjithë këto luhatjet që kemi. Vjetori është një përvjetor I rëndësishëm. Sa do me thënë se është për ju I gjithë kë fest? Unë sinqerisht jam emocionuar sot që do të bëhet hapja e stinës koncertore për festimin e 60 vjetorit të Fakultetit të Muzikës. Pasi vërtet për ne pedagogët që kemi qenë këtu student, pastaj jemi pedagog, është gjithjeta e kaluar në këtë ndërtesë, në këtë kolektiv. Në këtë shkollë, por jo vetëm kaq, jo vetëm nga që ne kemi gjithjetën që kemi investuar në këtë vend, por kemi dhe një përgjegjësi tjetër. Përgjegjësi përpara atyre zonjave dhe zotrime që para 60 vjetësh vendosën ta bëjnë këtë fakultet, ta krijojnë me shumë mëndra, me shumë idealizëm,
në një vend ku nuk ishte pasur shkollë muzike më përpara, ky është universiteti I parë dhe I vetëm I arteve dhe I muzikës, kështu që kemi edhe përgjegjësi për historinë që ka qenë dhe për faktin që kjo shkollë muzike mban gjithë studentët, të gjithë të rinjt pregatit me sukses për fat mirë, të rinjt që studiojnë muzikë dhe arti dhe muzika është shpirti I një kombi. Kështu që ne kemi edhe këtë përgjegjësi të madhe që shpirti I këtij vendi kultivohet këtu. Për fat të mirë, kjo është një fakultet me shumë sukses, ka shumë emra të njohur që kanë mbaruar këtë shkollë, ne kemi një traditë shumë të mirë në muzikë edhe pse të re, vetëm 60 vjeçara, dhe ne, po flas në emër të dekanatit dhe gjithë pedagogëve këtu, kemi përgjegjësinë që këtë traditë ta çojmë përpara me të njëjtin seriozitet, me të njëjtin pasion, siç kanë pasur edhe edhe para 60 vjetësh dhe mundësisht ta çojmë përpara, të jetë edhe më mirë akoma në vazhdim. Në këtë stin, në këtë koncert njëra pas tjetrës, çfarë do të sjellë piano? Po, janë rreth 50 koncerte që do të bëhen brenda 2 javëve. Kështu që mendoni pak që intensitet. Nuk është organizim I vogël, është I madh. I gjithë fakulteti është mobilizuar për këtë. Të gjitha klasat do të përfaqësohen, të gjitha klasat e këtij fakulteti, gjithashtu dhe klasa e pianos përfaqësohet me të gjithë pedagogët dhe të gjitha klasat, jo vetëm pedagogët, por dhe studentët. Do të ketë koncerte recitale, do të ketë koncerte duo, do të ketë koncerte me orkestër. Programi është shumë I pasur dhe interesant, do të ketë bashkëpunime me korrin, me orkestrën e harqeve dhe besoj dhe shpresoj që për studentët të jetë një fest, jo vetëm punë e madhe dhe shumë prova. Gjithashtu do të jetë edhe për ne kështu. Dyshoj dhe kam bindjen e plotë që do ketë edhe një takim brezash, se po. Dashur pa dashur janë të gjithë në një shtëpi. Do ketë shumë takime brezash, unë mund të them për klasën time të pianos që kam vendosur që jo vetëm studentët e klasës që aktualisht janë studentë me mua, por do të mbledh në një natë që do të jetë me 4 maj të gjithë studentët që kanë mbaruar në klasën time dhe unë shpresoj, kam marrë edhe opinionet e tyre që është një kënaqësi të rikthehesh në bankat e shkollës edhe të luash në auditorin e shkollës, do të jetë shumë miqësor, më merr mendja dhe një takim I bukur. Me zipres të jetë kjo. Po ndërkohë do kemi edhe surprizat të tjera, do kemi të ftuar që vinë nga jashtë, do të kemi dhurata të bukura që do I bëhen kësaj shkolle, kështu që na ndiqni në vazhdim. Okej, faleminderit që ndat kaq. Faleminderit juve.